Unë kam 6 vite... Së është një nga mangësit më dhatë të kësaj fushatë. Unë në debate, un me njëri tjetërin, jo me moderatorët, jo me gazetarët. Unë kam 6 vite që kërkoj një debat me Lulbash për të bërë një bilancë me bashkin e tiranës. Jo, dhe për të, të bërë në këtë moment po që tjetër, jo, jo, po ndoshta Kam 6 vite që kërkoj, dhe kërkoj. Dhe tjetër, një debat, bujrëm kur të doni, me nën që ka pasur, me këdo, dhe pyte që kam prapështë, më thoni një shkollë në Tiranë, më thoni një pun publike që shkoj në fund, dhe më thoni një moment që punoj sahati i tiranës. Dhe në momentin që ti nuk bëndo të gjërat vogla, mm -hmm. po e them thende njerë, nëse në gjithë qytetin e tiranës, edhe demokrati me i flakë nuk e thot do të goshtën që ungull në tiranë, kënajësia më e madhe nga fushata e, e kundështarve tanë, është kur i shofë që janë në terenet sportive, janë ke pazareri, janë ke liqeni, sepse do të thot që sfondi i tiranës është transformuar. A ka pun përdojrë pa tjetër, po vetëm fakti që sot instati në thotë që vlera dhe gjithë agjensit imobiliare, thonë që vlera pronës të tiran në 6 vitet e fundit është rritur mesatarish 11% në vit, ndërko që për 4 vite lotë si vlera pronës, kjo do thotë që dhe kundër shtari mëj madh i pësës dhe jedi ramës dhe imi, vetëm duke ndojtur në shpite duke sharë me gishtat për pjetë, është bërë mëj pasur, sepse qytetisht mëj pasur dhe ka më shumë infrastrukturë.